Alba më pëlqen si çfarë. Unë kam qef edhe shitën. Wow. Baby. You shine. Thank you. Me tipa si shipen, unë e kam pas bojnë edhe një përdiqme që nga të mojnë e që bojnë. Unë mendoj se ka. Buci e mendon se ka. Thjesht unë duha ta qartësoj për veten time. Kur të marrë vesh që po lua, Alba, po e zbulova, kam plan tjetër për sve. Po dojmë, Blerat! Se mu më duken si kur kam pëlqim, po s'kam pëlqim. Në gjysën e kosi thonë ma shpine, e banë si ku i thonë, sy, po nuk i thonë. Unë first shipe mund ta kem respekt për të sinjë. Absolutisht, unë duam deri në këtë moment. Ti po, por unë deri në momentin e ita muhabeteve që shkon në shpinë ti fol me tan cikë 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 për mua. Po se këtë kemi diskutuar. Mund ka hub, kam një edhe për të. Është shqetësuar se non stop ashtu i ra, apo kupton? Për rastin për lumen, tan për azemin, tash për Blerandën. Shiko, këto nuk ndodhin ndonjëherë edhe kot ozem. Gjona duhen sqaru. Gjona duhen sqaru. Alba, fokuso. Të sqaronte punën e vesës më mirë se vet vesa. A nuk duket pak dyshim, jo se mu më duket, se shoqja ime nuk ka pse diskuton për mua, ndërkohë që unë kam gojë me full vetë. Së më kanë përqy disa situata që i ka bëmat ma dhe atër si ka këthyp. E di që kja balojnë e vetë, e da minë zirë tonë jashtë vedit. Ja, së më vëllë kohë jenë Shqipës. Së më ndinë për da. Për, me i thonë edhe Shqipë që e i kja është nusë jemi, se edhe Shqipëja ku në cënë Adri. Edhe harën ka herë dhe me përmen një dojnë, për shëzon. Se tanë kjo që në shku këtë se me shoshë tua, ku kjo është mundur. Jo, së pësot. Ndoj dhe Albës në syrin të ndë. Onët me post në djenja kjo për këta? Nuk e ti zemra. Kot me trejtë. Do t'jepja akurorën e zemrës, në qofë se do kujdesej mirë për mua. Si kam kene lyme sot? Sot mirë, shumë mirë. Alba e shumë pëlqyra nga Gjona. Po, Alba! E kështë të thonë duket se Shqipja ka pëlqyra pra zemrë. Ka? Po ka thonë, po e pëse me thonë Adria? Po dzirë, pa kishë marë kërë. Sa ndonë kja? Sa në shto? Kë bukurosh i vogël. O Alba, ajde të rri që zinxhirin më qkretit, ajde, nxire për shëtitje. Strategje e Shqipës, ka kenë mu afro me tonë, okay. Se me tonë, në ka morë historia jetës, në ka du me ditë më shumë për ty. Më përpara të kam rujt. Të kam rujt. Më përpara të kam rujt. Problem. Tani unë nuk rri njëri. Po jo. Ta mu kap dikun. Dimek me ma nxjerr fytyrën. Kja nuk ma nxjerr fytyrën mua se m'ka përdor kërkosh si ping pong mu, se nuk ashtë jam dhjo me njerën e me tjetër, që une, po bana ja, nuk pregen për i fjallëve të soje, se kja nuk ashtë se ka për ma shumë, tru për ma shumë, se ishtu ka ba edhe në misione tje, ishtu beja, ba, Kësër edhe shonë me njështë, nuk ka kapacitet për moshëm. Marë pësim me... Dhe një shonë një deklarat fort. Për këta. Të lidhe me këtë tjetërën. Po në më. Shqyqyë. Alba është e mbuluar. Është e thjesht kaqë, po të temë. Po, a vash a vash do të nëzirë i vetën dhe Alba. Unë nuk jam e mirë me të gjithë, dhe më mirë mos t'jem e mirë me të gjithë. Shumë keqë po më vjenë, që di me t'a blërsu njërëzit buken. Edhe ti ke shumë paftyrësi në një jenë të ndër. Edhe po më fletë mu për gozhinë. Aja, 15 vjeqe tru. Tu bo 30 sa vjeqe. Marrë i qoftë. O, lafazane, më folë në fësy mua, mos më folë kurike. Lafazane, më folë në sy. Më folë në sy mua, mu mos më folë kurike. 30 vjeqe fëmi. Mua, më folë në sy. More vesh, jo kur tiki. 30 vjeqe fëmi. Tre fjali, diti të ushë në sy. More vesh. Truni fëmi. Rimi Alba ri, rimi Alba ri. Kur, me zbiru vetë vej. U, për si shkon, loja jo të në qëtë një vetë se këmë ditë. Nga qëtë më më bitë e kutë. Shqipja po. Ajo, Andive shka tha, nuk e kanë të gjua, Alba ka qenë që vendë. Me qesë. Aja, Andi. Shka që ka? Aja, Andi që po, a që këllet është e së ndri, ajo po. Nga. Barë.